Çdo fillim mars vështrimi ynë qytetar dhe institucional kthehet ka ngjarjet historike, të cilat kanë shënjuar një kthes vendimtare për kombin ton dhe janë ngulitur fort në kujtesën e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Këto ngjarje janë pjesa më e rëndësishme e trashëgimisë sonë historike, mbi të cilën ne shtresojmë secilën përpjekje tonën për ta konsoliduar shtetin ton, për të cilin breza të tërë sakrifikuan edhe më të shtrenjtën e tyre, jetën. Ngjarjet e 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998 përbëjnë jo vetëm kujtesën ton për historinë më të re të Kosovës, por edhe njërën ndër shtyllat më të forta mbi të cilat u ngrit shteti ynë i ri, Republika e Kosovës. Kushtrimi i dhënë me 5 mars nga komandanti legendar Adem Jashari, bashkë me familjen e ti, ishte kushtrimi i mobilizimit të vajzave e djemve të UÇK-s, të cilët përgjatë 3 ditëve të betejës në Prekaz, në një përballje heroike me forcat të regjimit gjenocidal të Serbisë, fituan përjetësinë. Kjo epope e UÇK-s është epope e dinjitetit, e krenarisë dhe e lirisë sonë. Në këtë betejë të lavdishme u përjetësua vendosmëria familjes Jashari dhe gjithë luftetarëve të UÇK-s për ta mbrojtur çdo pëllëmb të kësaj toke. Në këtë ditë kujtojmë edhe të gjitha gratë dhe fëmijët e familjes Jashari, të cilët nuk i kurseu regjimi gjenocidal i Serbisë. Kujtimi për ta dhe sakrificën e tyre do të jetë i përjetshëm për të gjithë Kosovën, e cila sot është e lirë pikrisht falë kësaj sakrifice. Prandaj sot, një qerek shekulli më pas, ne kujtojmë me për ulje sakrificën e kësaj familje, të burrave e grave, fëmijëve e pleqshve dhe të gjithë dëshmorëve të cilët ranë theror në atë betejë dhe në betejat të tjera për të shëndruar shpejt në simbol të rezistencës sonë për liri. E ne duhet e do të mbajmë të gjallë kujtesën për sakrificën e familjes Jashari dhe për gjithë luftën e UÇK-s, të cilën ata e bën për vendin. Ne duhet ta ruajmë kujtesën për rezistencën e kësaj familje, të prirë nga komandanti legjendar Adem Jashari, por edhe sakrificën e një populli të tërë, si pjesë të historisë sonë të dhimbshme, nga se duke i kujtuar ata, ne e shtresojmë rrëfimin tonë për vetveten e për rrugën të cilën e kemi kaluar deri në krijimin e shtetit të lirë e të pavarur të Kosovës. Beteja e Jasharajve u shëndrua në frymzim për mira të rinj e të reja, të cilët të nxitur nga jehona e ngjarjeve të Prekazit i dolën Zot tokës së tyre, vendit të të parve. Por beteja e Jasharajve po ashtu ndihmoi edhe në mobilizimin e bashkësisë ndërkombëtare rreth çështjes së Kosovës. Pamjet e fëmijëve, të grave, të pleqshve, të vrarë në pragun e shtëpisë së tyre, nuk mund të kaloheshin heshtur nga diplomacia botërore. Ato u shëndruan në thirrje për të mbrojtur vlerat njerëzore, sikurse edhe vlerat e qytetërimit evropian. Komandanti legjendar u ngrit, vuri në gatishmëri vetën dhe familjen për të bërë pastaj emblem e përhershme e lirisë sonë. Ai është personifikim i heroizmit, i sakrificës, dy virtyte fisnike të cilat i garantojnë përjetësinë e neve na garantuan lirinë.